gjithë kolegët, unë mendoj se sondazhi e para e herë... Të bëjë shumë të sondazhi. Më falë, jo, e para... Në e rekëherë pas e retu dhe më gjithë të kemi. Se sondazh të shqiptarja.com, të dali shtu, shtërte... Po pëse nuk duhet, të duhet, më duhet, puna si del ku përfundon. Rofshi, si është fakti që mendoj ndryshe, s'le njëri të flasësh. Jo, mund të flasësh, po, vetëm dhe e që regjia të... Aji e para e herë... Problemi se ti mendon gjithmonë ndryshe, nga jo shtu e tu, së ishtë problemi se mendon. E mira është që mendoj ndryshe... Diversiteti është i pranushëm. E mira është që mendoj ndryshe dhe mata që kam kra, jo vetëm mata që kam kra. E para, aji nuk është një sondazh i mirëfillt për qytetarët kjo. Sondazh i mirëfillt është kur merren demografia, gjinia, mosha, e kështu me radhë. Është një sondazh që bëhet online. Kjo shpjegoj, nuk po themi... Nuk përkojmë dhëna personale të këtë sondazh. Marcela, lere se e ka detyrë tani, ai do ta kundështoj diçka atje se është e pamundur. Qofse kjo po them, nuk është tekstualisht kështu siç po them unë, nuk e di, do më thënë, dali eksperti, ku ja, më flasit dhe katorë. Hynë të fokus grupet e më rallë, të gjitha. Bravo, ka, është më nërlikuar, për qytetarë. Një sondaj minimalist. Kjo është një perceptim, bra. Kjo është një perceptim i momentit, një anketim i momentit për një qështë. E gjithë e shpegun për të darë, për ta sbevë pa. Jo, jo, pëse mendoj unë që... 56% thonë po, kështu që kjo është shqipra, nuk e shfarit do flokët. O, Luan, pëse mendoj unë... Ma dhe unë mendoj që ata që thonë, kështu janë të gjithë votus partiz demokratike, është një rezultat i zgjedhjeve të nesërme. Pa, o, Luan, më gjo... Një rezultat i zgjedhjeve të nesërme dhe e bëndë shqiptarja. Dhe unë kam argumentet e mija ndryshë nga ata që nuk ja dim argumentet. Unë mendoj, shumë shkurt do e them, absolutisht. Unë mendoj se këto protesta nuk e forcojnë pozicionin politikë partizë demokratike, sepse në këndvështrimin tim, e gjithë energjia, e gjithë energjia e opozitës sot. Kemi shumë energjinë të ndimoj unë. Kemi energji në atëllë, energjia për atë, edhe për programin, për të shpalosur atë, për të bërë takimet e tjera me qytetarët, për programin e partijës demokratike, për atë të qfarë kryetari partijës demokratike, gjdo nat nga balkoni ku është izoluar, shpalos pjesë të programit, her pasere po të gjosh me vëmëndje. Ajë kuptosh të një që jam që them gjusë fjallie dhe të letit bashkër e kore fjallim. Po më lërë më të ambarën fjallim. E gjithë energjia në këndrështrimin tim, nuk duhet të investohet në protesta, sepse të gjithat dhënat kanë treguar se i kanë lodhur strukturat, i kanë strëmunduar strukturat duke sillë në Tiranë, i kanë strapacuar duke i sërëllatë në Tiranë, i kanë strapacuar duke i quar edhe në burë, edhe në amnistin penale nuk i falën, i lanë po në burgë ata që kishën quar këta në burgë, është e vërtetë bulevard, dhe të gjithën këtë tani, Selbi është ky që e gjithë kjo energji e shpenzuar nuk është për të forcuar pozicionin politik partisë demokratike që të rritët në territor, është për të fuqizuar pozicionin politik për balë ndërkomtarve dhe gjukatës të Sali Berishës. Ky është Selbi. Të merë e keni atë Sali Berishën, të merë. Tjerë e propaganda. Dhe keni të drejtë e keni të merë, keni të drejtë e keni të merë, ndaj dhe e sulmoni dhe e luftoni, por të jeni të bindur që në krye partiz do jetë të betohë. Dhe keni të bindur që do të shikoni... E keni ju që i rini si ushtarë. Unë e kam gjanë, si baba gjanë që... Unë jam generale pare punës, nuk jam ushtarë fare. Ushtarin e bëntish pesherë. Dë generala në i ushtrisë... Ushtarin e bëntish pesherë. E kuptohë? Do me thënë... Jo, mu se bëjë. Bëjë e mi gjithë generale. Mu përplasëm në këtë doma. Ushtarin e bëntish pesherë. Zero, në burë të gjithë. Nga i parit e i fund.